Pas një muaj sakrifice e privimi nga e drejta e ushqimit, besimtarët musliman nuk do donin që ditën e bajramit të privoheshin edhe nga energjia elektrike. Myftiu i Elbasanit i ka kërkuar zyrtarisht filialit të KESH-it të këtij qyteti, që kufizimet të mos ndodhin të paktën nga ora 15 deri 19 të ditës së nesërme, kohë kur përgatitet ngrënia e iftarit. Kërkesa e tyre mbështetet në faktin se 75% e popullsisë në Elbasan i përket besimit musliman dhe numri i atyre që agjërojnë është i madh. Kjo ndodh në të njëjtën kohë kur vendet e islamit të përfshira në luftë kanë kërkuar Shteteve të Bashkuara të Amerikës të ndërpresin bombardime të paktën gjatë muajit madhërueshëm për ta të Ramazanit. Ndërsa tek ne, në paqe, Myftiu i Elbasanit lutet vetëm për pak dritë në kohën e faljeve dhe të ngrënjes së iftarit.